Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vuani nga kap stëku, merë një qëto dit një lugesën nga kjo përbërje dhe du shpëtoni një e mirë. Personat me kap kronik mesatarisht mund të konsumojnë një lugje dhe nga kjo përbërje qdo dit duke filluar kështu në zbrazin e zorve në mënyrë të regullt, duke zvogëluar nevojën për laksativ në krasu armata që nuk e konsumoj në këtë përbëri. Suksesti ishtë aqimalë sa që një spital vazhdojit a përdojrë të atë si një ilaq mjekësor për kaps të lëkun. Për ky reqel more emrin reqeli mjekësor. Ky reqeli ishquar u zhvillua nga Spitali Kanadez i Veteranve të Kebeku. Suksesi ishtë aqimalë sa që spitali vazhdojit a përdojrë të atë si një ilaq për kaps edhe pse kapslëku është një temë tabu për të cilën shumë nuk duan të flasin, para së tjerash, madje edhe vetë mjekve, e vërteta është se kjo është një problem i zakonqëm që prek shumë persona në ditët e sotme. Arsujet e kapslëkut mund tjenë të ndryshme. Si që mund tjenë, shumë pak ushtrime, stresi, pleqëria, ilacet, disa vitamine, shumë pak fibra dhe uj dietik, por kapslëku mund tjetë gjithashtu një efekta nësori shumë së të tjera, që do ju do bëjnë që tjeni në një lëvizje më të dobët të zorëve tuaja dhe pikë së pari të kryojnë komplikacione. Edhe pse kapsle mund të duke si një ndëryrje jo moderne, kur nuk është rasti që kjo problem të vazhdoj për muaj të tërë, duhet të paraciteni të këmjeku. Kapsloku nuk është vetëm një mungesë plotë e jashqitjes. A i gjithashtu mund të shfaqet me jashqitjet të forta, jashqitjet të rënda ose të ralla, Një ndjenjë zbrazje jo e plot dhe një stomak i fryrë. Përbërësit që ju ndihmojnë në këtë përbërje që duhet i konsumoni janë. 150 gram hurma, 150 gram kumullat të thata, 1.5 gota ujë të zjerë. Procedura e përgatitja zbët në këtë mënyrë. Pris një fruta të thata në copra më të vogla, i vendosht një uj të vluar dhe i gatuan i dhejrësa përzjerja të trashet. Sasi e marë e logarisni që tjetë të mjaftueshme për 20 racione, pra 20 lukë gjedhe për qdo ditë, nëse ka nevoj naturalisht më shumë më mund të përdore. Gjatë ditës është e nevojshme të pini një sasi të mirë të ujit, por me stomak unë bosh. Nuk rekomandoj që të pini ujit gjatë ngrënjës ose me njerë pas vaktit. Kjo përbërja është e përshtachme për të gjitha mushat dhe doje si edhe lehtësime të me njerëshme kundër problemeve tuajat në mënyrë që të ndihmoni trupin tuaj t'i apë fund problemeve të tretjes, ju mund të pini edhe qaj me limon dhe mjalt. Pregatis në një qaj duke shtuar mjalt dhe limon në uj. Mjalt i është një qetsues dhe gjithashtu ndihmon në zvogëlimin e thartirës e qajt të shkaktuar nga limoni. Limoni dhe prunë si një stimulues natural për sistemin e tretjes dhe ndihmon në largimin e toksinave nga trupi. Ju duhet të pini më shumë uj. Burra duhet të pinë të pak të në 2.7 dhe në 3.7 litra lëngje, nërsa grad nga 2 dhe në 2.7 litra lëngje në ditë. Kjo përshkak se janë e tha e fortë të shkaku me zakon i zakon që mi kaps lëkut dhe pje e mjaftu e uj do të mbaj trupin të hidratuar si duhet dhe do të bëjë më të lehtë të kalimin e janë shqitjes. Uj dhe lëngjët e frutave janë më të mira për të luftuar kaps lëkut. Lëngjët e dardës dhe të molës janë e laksativ të butë natural. Kështu që duhet të bëni mirë që ti zithni ato në dietën të uaj. Shmang një pjetë me kafein dhe salt pasi ato janë diuretike dhe në dhënd që ti hidratoj në trupin të uaj, ato në të vërtet do të lëshoj në më shumë lëngje nga trupi uaj. Hani më shumë fibra. Urshimet me fibra janë në laksadihë natural. Jo duhet të përfshini të pakten nga 20 dhe në 35 gram fiber në dietën të uaj ditore për të shmangur problemet e kapstvëkut. Produktet që janë të pasur me fiber janë lakra, mollët, fishtë, drithrat, krundet dhe fasule dhe zeza. Farra dhe arat si kungulli, susami, lule, djedhi ose farat e lirit janë gjithashtu burimet të mira të fibrave, por të regoni kujdes. Musani fara lirit nëse vuani nga që regullimet të gjakderdjes, probleme me zorët ose presjoni lartë i gjakut. Në nështat zana dhe ato që ushqenë fëmin me gjitë duhet të shmangin gjithashtu këto përbërjit përfshia kosin dhe ushime të uaj më të preferuara, por qëndroni larkë produkteve të tira të qumshtit. Edhepse këshilohet të qëndroni larkë produkteve të qumshtit nëse vuani nga kaps të lëku, kosi bën për jashtime. Kosi përmban probiotik të cilët, studimet kanë të reguar se ndihmojnë në shpeshtësimin e në pa dhimbje. Mënyra si qëndroni ullu në shtëpi kanë dikime në jashtitjen tuaj të gjithë ulemi me shpi në drejt 90 grad me kofshë tona, por kur kofshë dhe vithë tona bëjnë në këndi 90 grad, muskuj që ndodhe në fund të zorës të trash lodhen dhe nuk lejojnë që zora e trash të hapet si duhet. Mënyra e sakt për të ullur është të mbështet e një përpara në mënyrë që shpina juaj tjetë në një kënd 35 grad në lidhje me kofshë të Nëse konsumoni ushqimet që përmbaj në nivellet lartë të ujtë, të tjela si makaronat, pilafi, ato ndikojnë negativisht në djetën tuaj. Këto ushqime nuk përmbajnë në lëngje dhe gjithashtu përfshirja ujt në djetën tuaj nga 1.5 dhe në 3.7 litra në dit mund të kjetë një defektiv më të mirë dhe të ndikojnë në ngurtësimin e feqeve. Fruta dhe perimet janë ato që ka në kryesisht përmbajtje të lartë të por edhe kosit. Gjithashtu edhe gatimet me përmbajtjet e lartë të ujit, si gjedhra tradicionale ose supa. Por nëse amë një salatë me perime dhe pime dhe uj, është një taj gjë për trupin tonë, Duhet të mundemi të shtoj me sasin e uj gjatë ditës si dhe sasin e frutave dhe perimeve në menu në tuaj ditore. Aktiviteti fizik ndihmon mjaft në qerkullimin e gjaku në të gjithë trupin, por edhe në aparatin tretës, duke ndihmuar per instaltike në zorës të trash dhe defektimin më të regullë si dhe në frekuencë, por edhe në përmbajtje e ti. Në të mënyrë përveç defektimit më të regull, para ndaloj mbajmë nën në kontrol, së mundje dhe asaj zone që lidhen me qarkullimin e gjakut, si që janë hemoroidet. Êshtë më mirë të përpichemi të bëjmë 20 dhe në 60 minuta e cje gjaditës dhe të mos qëndrojmë shumë orë ullur. Mirë do ti ishte që shdo 3 orë të kemi një pushim për të lovizur të pakten 10 minuta. Fibrat Më pare fibrat nga drithrat, perimet, frutat ose legumet nuk konsiderohen të domës si lëndët të tjera ushqyese, por më vonë u vërnë se ato nuk arinë të tretën nga para ty në tretës dhe janë të domës në mirë funksionin e organizmi duke mbajtur atë më të shëndetshëm. Përvecë ndihmojnë në një përthithje graduale të lëndëve ushqyese që konsumojnë, duke arritur gradualisht nivelin e sheqeri në gjak dhe duke në angopur më shpejt, ka një rol të rëndësishëm në florën intestinale dhe në defektime. Nuk e marë parasysh të gjitha funksionet me erët, organizata shëndecis vendos një numër ditor. Kështu me satarisht nga duhe 20 dhe në 35 gram fiber në ditë për të pasur shëndet të mirë. Fibra ndihmojnë për të kryuar një masë më të madhe të feqes. Përfshirë këtu edhe ujnë, ushqimet me bakteriat të mirat të zorës në trash, që aktivizojnë peristaltikën e zorës. Dietologët këshillojnë në të shtoni në menun tuaj ushqime që përmbajnë sasi të lartë të fibrës. Kështu nga legumet mund të preferoni fasule, bizele, thjerëza dhe qiqëra. Nga drithrat, makaronat integrale, orizi integral, bolguri, kuinoa, tërshër, agruri e të tjera. Nga perimet preferohet të konsumoni si të frez, ta si edhe të gatuara. Preferohen që frutat jenë të pjekur mirë dhe të konsumohen të plota bashkë me lëkurën e tyre nuk rekomandohet i konsumoni si lëngë pasi në këtë mënyrë do të merë një fibra për vetë kur i konsumoni ato në smoothie. Gjithashtu shpjegohet se ushqimet të cila nuk përmbajnë në shumë fibrë si pilafi, bireku, mjeli, i bardh, djathi ose gjiza, makarona dhe perimet me salcë mund të shqetsoj në problemin të uaj tretës dhe të kryoj në kostipacion. Te për e rëndërsishme është të edukoni zonën të uaj të tretjesë me ushqime të përshtachme që ndihmojnë në peristaltikën e zorës dhe prodhimin e bakterjeve të mira për stomakun. Kujdesoni më shumë për atë që konsumoni në mënyrë që të evitoni problemet të uajat të tretjes. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshilën nga mjeku juaj, ose ofruesit të kujdesit shëndetsorë dhe nuk kanë për qëllim që të mbullojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit aty gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like të dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miq të tuaj.